Europa për ne mbetet një ëndërr dhe një tokë e premtuar, një amanet i patjetërsueshëm kombëtar dhe një mision i pandryshueshëm politik, jo sepse ne jemi naivë, as sepse ne kemi iluzione, por sepse ne e dimë fort mirë dhe më lejoni ta them, ne e dimë më mirë sesa kushdo tjetër në këtë kontinent se çfarë do të thotë të jetosh i izoluar dhe i rrethuar me mure për t'u mbrojtur nga Europa. Askund tjetër në Europën e sotme nuk mund të ndodhë që një parti politike të dalë në fushatë me flamurin e Bashkimit Evropian, të kërkojë vota me premtimin e bashkimit me Europën dhe të fitojë një shumicë të cilësuar për të zbatuar pa humbje kohe të gjitha detyrat që dalin nga negociatat për anëtarësim me Bashkimin Evropian. Kjo mund të ndodhë vetëm në Shqipëri. Dhe e përsëris, jo sepse ne jemi naivë apo pse kemi iluzione, por sepse ne e ndjejmë deri në palcë vlerën e paçmuar të Europës, të të qenit europian dhe nga ana tjetër të të pasurit mundësinë e të jetuarit në Bashkimin Evropian.